është 24 shtatori i vitit 2023, orët e para pas mesnate, në fshatin Banjsk, jo larg Mitrovicës së Veriut. Një shpërthim i fuqishëm, që i përkiste siç u mësua më pas, një mine kundër këmbësorisë e telekomanduar, ndihet në të gjithë zonën. Si pasojë mbetet i vrarë, rreshterja Frim Bunjaku, pjesë e patrullës së policisë së Kosovës. Goditje të tjera me armë të rënda pasuan, ndërsa në vend ngjarje mbërritën forca speciale të policisë së Kosovës. Një betejë prej më se 12 orësh nisi mes tyre dhe një grup i të armatosur të strehuar në fshat. Sigurisht në momentet e para, askush nuk e kishte menduar se ata nuk ishin një grup i zakonshëm kriminal, e aq më pak një grup kontrabandistësh, por një formacion i vërtet ushtarak, i përbërë prej 10 personash të armatosur me armë të sofistikuara të gjitha llojeve. Por si ndodhi qartësisht gjithçka? Çfarë ishte ky grup ushtarak dhe pjesëtarët e tij? Si mundën të deportonin në territorin e Kosovës dhe pse u vendosën në këtë fshat? Cilat janë të pathënat e këtij sulmi terrorist? A ka grupe të tjera? Dhe ku janë stërvitur ata ushtarakisht? Një sër filmimesh zbulojnë të dhëna shtesë mbi lëvizjet e grupit të terroristëve. Shumë element janë ende të mbuluar nga errësira e asajnatet përgjakur, që fshihte pas vetes një skenar të frikshëm. Të gjithë ngjarjen do ta rindërtojmë hap pas hapi këtu ku ndodhi, në Banjsk, por jo vetëm kaq. Do të përpiqemi të shkojmë më tej, të sjellim të dhëna, dokumenta e dëshmi ekskluzive. Çfarë synonte ky grup terroristësh i vendosur në këtë fshat rreth 18 kilometra nga Mitrovica? Po udhëtojmë nga Mitrovica drejt fshatit Banjsk. Eskorta e përbërë nga disa makina, përfshirë ato të forcave speciale të Kosovës, lëviz në rrugën e ngushtë përmes fshatrave serb. Fshati Banjsk ndodhet rreth 20 minuta nga Mitrovica dhe i përket komunës së Zveçanit, e jetuar nga popullata serbe. Rruga e tejmbushur me flamur dëshmon menjëherë një shtytje të fortë nacionaliste, që është kërkuar gjithmonë të injektohet në këto anë nga përtej kufirit. I ngritur në një pozicion të mirë mes kodrave, fshati Banjsk ndahet nga rruga kryesore prej lumit. Pikërisht këtu në hyrje të tij, në natën e 24 shtatorit, ishin vendosur këto dy makina të mëdha, si formë për të penguar hyrjen e çdo automjeti tjetër drejt fshatit. Është kjo vendosja që tërhoqi vëmendjen e strukturave përkatëse të policisë së Kosovës. Po në fillim, në urën të cilin ju e keni pa poshtë atje, kanë ardhë një patrullë e policisë kufitare, sepse kufiri është afër dhe patrullohet nga policia kufitare. Ata kanë pa një automjet, dy kamiona, të cilët kanë qenë në rrugë, do më thonë në urë, mbi urë, kanë njoftu për këtë rast dhe mandej dy patrullat tonat të rendit, një e Zveçanit edhe një policie trafikut rajonal, e që imna, kanë ardhë këtu. Hyrja fshatit ishte bllokuar, për këtë arsye kjo ka ngjall dyshime tek policët, të cilët kanë filluar të marrin pozicionet e tyre për me u mbrojt. Në atë moment ka pas shpërthim nga mjetet plase, nga një besoj min kundërkombëtarike, ka pas të shtuna marrë zjarrin nga afërsia. Ky është momenti kur mbeti i vrarë oficeri Afrim Bunjaku dhe u plagos një tjetër punonjës i policisë së Kosovës. Fakti që makinat e tonazhit të rënd ishin vendosur mbi ur për të penguar plotësisht hyrje në fshat, çka natyrshëm do të pikasej nga forcat e policisë së Kosovës, siç edhe ndodhi, është një dëshmi fare qartë se diçka po përgatitej.
kjo do të jetë pjesë e hetimeve, si do të qoftë duke pas që ato kamion kanë qenë aty mbi ur, në atë moment, rreth 2:30 mëngjes, konsiderojmë që atë mëngjes do të kishte ndonjë aktivitet. Të gjendur përballë zjarrit të dendur me armatim të rënd, pjesëtarët e tjerë të patrullës kërkojnë përforcime të menjëhershme. Nga Mitrovica nisen forca speciale të policisë së Kosovës. Deri në këtë pikë, ishte pamundur të kuptohej prej tyre përbërja dhe qëllimi i grupit që ndodhej në brëndësi të fshatit, dhe aq më pak numri i tyre. Në këtë video ekskluzive dallohet grupi i terroristëve që sulmojnë policinë e Kosovës vetëm pak minuta pas vrasjes së oficerit Bunjaku. Shikoni vendosjen e tyre, pajisjet, pozicionet, qartazi ushtarake. Interesant është fakti se ky fshat, Banjska, ka patur dikur edhe banor shqiptar, deri në vitet 50. Sot nuk ka më të tillë, por ajo që mund të thuhet me siguri është se grupi terroristëve bashkëpunëtor të tjetë ka patur edhe këtu. Dokumenta dëshmojnë se fshati është kolonizuar pas detyrimit të shqiptarëve për t'u larguar. Madje ka mjaft studiues që theksojnë se edhe emri u ndryshua. Deri në fundin e shekullit të 19, madje edhe atë të 20, këtu jetonin vetëm familje shqiptare dhe asnjë serbe. Në fshat ka patur shkollë, hane, pika tregtare, e po kështu një xhami. Ende dhe sot, identifikohen shtëpi e prona të cilat njihen me emrat e pronarve të dikurshëm shqiptar. Edhe manastiri ka një fat thuajse të njëjtë. Fillesat e tij deklarohen në shekullin e 13, por në fakt, ato janë shumë më të hershme, që në periudhën kur ende slavët nuk ishin pranuar krishterimin. Këtu, në këtë fshat të dikurshëm të shqiptarve, në 24 shtator, ndodhi gjithçka. Në orët e parë të mëngjesit në Banjsk, mbërrin forca speciale të policisë së Kosovës, të cilat gjenden me njëherë në një sulm të ashpër nga disa drejtime. Në këto pamje të patransmetuara më parë, duket sulmi i ashpër ndaj tyre. Fillimisht, me thonë drejtën, nuk kem pas shumë informat sakt se për çka bëhet fjalë, për çfarë grupi. Është supozuar se mund të jetë një grup kriminal apo edhe kontrabandist. Mirë, po nuk e kem ditë sakt se me çka kemi të bëjmë. Kur kem dëgjuar saktësisht te pjesa poshtë atje te hyrja e fshatit, na kanë sulmuar pej disa drejtime. Është 4-5 drejtime të ndryshme, me armë edhe predha të ndryshme, mortaja, mina hedhës. Normalisht na ju kem përgjigj me aq sa kemi mujt, po veturat kanë filluar të dëmtuohen edhe pse ishin blindume. Pjesëtarët e njësisë speciale të policisë së Kosovës janë detyruar të tërhiqen menjëherë nga pika fillestare për t'u vendosur në faqen përballë fshatit Banjsk. Në këtë formë, ata jo vetëm mund të riorganizoheshin, por edhe t'i përgjigjeshin zjarrit që vinte nga pozicione të ndryshme. Me sa kemi po, na, sa kemi vrejt, ishin 4 ose 5 pika ndryshme, pe cila vinte drejtimi, se sigurisht ka qenë natë. Dhe këtë që kemi ujtë me pa, kanë qenë zjarin dhe vatrat e zjarit, drejtimet për nga kanë ardhë. Vendosja grupi terrorist në pika të shpërndara në brëndësi të fshatit Banjsk e bën edhe më të vështirë përgjigjen e forcave të njësi speciale të policisë së Kosovës. Kjo sepse çdo goditje e pakujdesshme drejt vendbanimit mund të rrezikonte jetën e civilëve. Kem vendosur me bëni pikë të krumbullimit në atë pikën ku kem qenë aty. Dhe kem prit derisa ka zbardh dita, për rreth një orë e gjysmë. Gjatë kohës ka pas shkëmbime që prisë? Vazhdimisht.
Ata e dinin afërsisht se ku jem ne, po normal në u kamuflum pak, i fshem veturat, i ndalim dritat, ato gjanat që i bojnë krejt njësit speciale. Normalisht kanë gjujnë drejtim tonin, po besoj saksisht nuk kanë mujt as njëherë me dit ku jem. Kur ka zbardh, normalisht edhe në bazë të informatave edhe në tokë, manej edhe droni prej ajri, e kemi pa sakt se me qka kemë bëjmë. Aty kemë kuptu që kemë bëjmë me një grup terrorist. Edhe pse është e vështirë të jepen shifrat të sakta, u dokumentua se grupi terrorist kishte një përbërje të konsiderueshme. Mendohet se janë rreth 100, ndoshta edhe më shumë pjestarët e ti, të cilët qëndroni në fshat. Deri në këto momente është menduar se grupi terroristëve ishte izoluar vetëm brenda manastirit. Në fakt, nuk ka qenë kështu. Ata kanë qenë të shpërndarë në pika të ndryshme. Dhe sigurisht, betejë ka zgjatur për orë të tëra. Sepse nuk ishte vetëm ai vendi ku ata qëndronin, por në të gjithë territorin e mbrojtur përreth fshatit. Manastiri i Banjskës ishte vetëm një nga vend qëndrimet e tyre, por është e natyrshme të mendohet se përgjegjësi i këtij objekti kulti, ashtu si banorët e fshatit, kanë qenë së paku në dieni televizjeve të shumta e jo normale që po ndodhin në fshatin e tyre. Prezenca e një numri kaq të madh njerëzish të armatosur, të cilët duhet kanë qëndruar këtu për një kohë jo të kufizuar, është e vështirë të kaloj pa u vënë re nga njerëzit e vendit. Bashkëpunëtorët nuk kanë munguar, ndërsa të tjerë për shkak të frikës kanë heshtur. Ajo çka dije ishte se kishin armatim tron, ishin në pozitë më të favorshme se ne, kishin marrë pikat e nalta, kishin mjetet blindume, kishin antitank, kishin gjitha mjetet. Dhe nuk ishin civil të thjesht, pra kishin një formim ushtarak. Sigurisht, në bazë lëvizje, në bazë të në bajtjes armës, në bazë të pajisjeve që i mbanin vesh, në bazë të koordinimit tyne, vrejhet që nuk është një grupi thjesht, vrejhet që janë mirë të organizum, e sigurisht edhe trajnum. Këto janë disa ndër armatimet të gjitha llojeve, armë të kalibrave të ndryshëm, e municionit të shumta, të vlerësuara rreth 5 milion euro, që zotroheshin nga grupi terrorist. Si pas verifikimeve të mëpashme, rezulton se shumica e tyre janë prodhuar në Serbi. Por ajo që bie në sy, është numri madh i armatimit të rënd, që dikton jo thjesht aksione terroriste, por të tilla të mirëfillta, ushtarake. Si pas të gjitha gjasave, armatimet janë sjellë me makina të larta, përmes këtyre rrugëve malore, që lidhin me Serbinë, e cila ndodhet rreth 13 apo 14 kilometra larg, KFOR, që ka nën përgjegjësi ruajtjen e kufirit verior mes Kosovës e Serbisë, me sa duket nuk ka qenë një pengesë për këtë grup të madh njerëzish e makinash të mbushura me armë. Për të sjellë këtu një arsenal të tillë, lëvizja në këtë rrugë malore ka qenë qartazi, jo e pakët. Në pjesë ku kanë hasur vëshirësi për shkak të terrenit, terroristët kanë përdorur fadroma apo ekskavator, por edhe mjete më të thjeshta, si formë për të bërë të mundur kalimin e tyre. Pra kemi të bëjmë me një organizim të plot, të detajuar dhe të shtrirë në kohë. Qendra ishte fshati Banjsk, i cili është e vështirë të thuhet se përse u zgjodh prej tyre. Ndoshta, për shkak të pozicionit strategjik, jo larg Mitrovicës dhe i fshehur mirë me spyjeve.
Në mëngjesin e 24 shtatorit, grupi të parë të njësisë speciale të policisë së Kosovës i është bashkëngjitur edhe një i dytë. Pas një nate të turbullt, gjithçka ka nisur të qartësohet. Kjo edhe fal pamjeve të filmuara prej sipërmi nga dronët. Edhe grupi i dytë është pritur në zjarrin e armatimit të rënd, siç rrëfen njëri prej drejtuesve të tij. Momentin që na afruan afërsi të fshatit, kanë filluar shkëmbimi i zjarrit dhe kanë filluar me gjuhë me minahës, me zoll drejtim tonin. Ka pas gjujt edhe nga snajperi dhe nga mitralezi. Atër na është dosh me nxonë një pozitë në pjesën tjetër, më riorganizu, riorganizu ekipën tjetër, e slavisht i shmetë në pjesën e kundërt, është dosh me vendosë snajperistat në pika, dhe u dosh me fillu sulmin për neutralizimin e këti grupi terrorist. Nuk kishin ata të izoluar vetëm rreth kishës, po ishin të shpërndarur rreth gjithë fshatit dhe malit për rreth që ishin. Për neve ka qenë e pamundur me ditë numrin e sakt. Po në bazë dronit incizimeve që kem kap, e kem pa numër diku 50-60 vet. Që gjasat janë me kon mbi 100 vet. Këto të dhëna dëshmojnë se formacioni terrorist ushtarak kishte e përsi jo vetëm në pozicion e armatime, por edhe numerikisht. Fshati Bajnsk ka më se 300 banorë dhe ai po përdore i vesh të tjerash si një mburoj njerëzore nga terroristët. Nga krau tjetër, pjestarët e njësi speciale të policisë së Kosovës duhet të tregonin kujdes maksimal që goditet e tyre të mos sënonin as një banorë të papërfshirë të fshatit. Numre i tyre ishë shumë ajmalë se joni. Ate eshin saksisht pozicionu në vene ku mëshin me në dëmtu të nkun pa u kyç civil ose pa u dëmtu civil tonë tonë. Nësa na është dosh me selektu çdo cak, çdo lëvizje tyne, është dosh me pas kujdes në çdo objekt civil, mos më dëmtu gjatë kësaj kohë. Ishin pajisun, kishin radiolidhe, kishin dronë, pas një kohë shkurt na rritëm edhe me dërxuni dronë tyne, dhe hupëm shikimin mbi pozita tona. Teksa kanë rrëzuar dronin kundështar, njësia speciale e policisë së Kosovës, pikërish për mes një të tili, një droni, kanë filmuar nga aeri jo vetëm lëvizjet e terrorizve, por edhe njërin prej krerve kryesor të tyre, i cili në një moment të caktuar, ka hequr me sa duket maskën e ti. Ai është një figurë e njohur dhe me lidhje të forta në Beogradin zyrtar. Ata ndoshta e kishin edhe një vetë besim pak të prumë, edhe kështu që droni arriti mi kopë ata. Dhe në një moment kime arrit me kopë edhe dhecin e tyne, i cili ishte i ullu në atë pjesën ku na i thujmë shpia lë. Pikërish kjo është vendi që ku është filmuar një ndër krerët e këti grupi terrorist, që ishte Milan Radojčić. Është ky vendi ku a ishte ullur, ku filmuan nga dronët. Milan Radojčić është padyshim një ndër krerët e këtij grupi dhe një ndër njerëzit më të rrezikshëm politik të tij. Por kush është vërtet Milan Radojčić dhe cilat janë lidhjet e tij me këtë grup? Milan Radojčić, 45 vjeçar, është padyshim një ndër njerëzit më të fuqishëm të veriut të Kosovës. Jo vetëm në planin ekonomik, si biznesmen, por edhe politik, si nënkryetar i listës serbe. Radojčić është bashkëpunëtori më i ngushtë i Zvonko Veselinović, një tjetër figurë e errët e botës së nëndeshme të veriut të Kosovës dhe me lidhje të forta deri në rangjet më të larta politike në Serbi. Të dy këta personazhe janë renditur në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara, por edhe Britanisë së Madhe. Ata njihen për aktivitetin e zgjeruar kriminal dhe drejtues të grupeve të rrezikshme, ekstreme nacionaliste, që kanë shkaktuar në vazhdimësi përplasje në veri të Kosovës. Të dy kanë drejtuar vendosjen e barrikadave, sulmet ndaj shqiptarëve dhe akuzohen deri për eliminime fizike. Personi në fotografi quhet Stefan Nedeljković, 31 vjeçar, nga Zveçani,
i cili ka mbetur i vrarë në përballjen me njësinë speciale të policisë së Kosovës. Ai njihet jo vetëm si pjesëtar i një grupi ekstrem që ka organizuar e shtyrë trazira të shumta në veri të Kosovës, por edhe si djali i njërit prej ish drejtuesve të komunës së Zveçanit. Në këtë tjetër fotografi është Bojan Mijajlovic, edhe ai i vrarë në 24 shtator në fshatin Banjsk nga njësia speciale e policisë së Kosovës. Mijajlovic nuk ishte një njeri i zakonshëm, por renditet nga autoritetet si truproja i Aleksandr Vulin, shefi inteligjencës serbe. Përmes tij, por jo vetëm, lidhjet e grupit terrorist me rangjet më të larta të politikës në Serbi bëhen fare të qarta. Igor Milenkovic mbeti gjithashtu i vrarë në përballjen me njësinë speciale të policisë. Edhe ai, si gjithë të tjerët, siç është identifikuar nga autoritetet, ka patur lidhjet e tij jo thjesht me administratën në veri, por me krerët më të lartë kriminal të kësaj pjese të Kosovës. Sipas të dhënave fillestare, janë tre terroristët të cilët janë vrarë në këtë përballje. Mëtej është gjetur edhe trupi i një të katërti. Megjithatë, dyshohet se numri i tyre është më i madh. Në ndërkohë që disa të plagosur të tjerë nga grupi terrorist, me të kaluar sërish në Serbi, kanë marrë ndihmën e parë në spitalin e Novi Pazarit, siç kanë bërë të ditur autoritetet e Kosovës. Jo, ashtu që shpëmuni me porë, nalësia mbidetare, hapsina shumë e madhë kodrinore, ka qene pa mujsh me më borë rëthimi i gjithë kësaj hapsine këtu. Edhe pse ju keni mujsh me po për mes dronit, vetëm një piesë ku është manastiri apo kisha, pa ta kanë qenë shpërndorëm këtë hapsin këtu. Dhe për me pas gjithë këtë hapsin kontrol, është dosh me pas forca shumë të noja. Ashtu si shdalohet lehtësish nga filmimet, jo të gjithë pjesëtarët e grupit terrorist mbanin maska. Sipas disa burimeve, kjo nuk ishte rastësishme. Personat që ishin të maskuar përbënin grupin politik që do të merrte drejtimin pas organizimit të një kryengritje të armatosur. Skema, siç është artikuluar zyrtarisht nga qeveria e Kosovës, është e njëjtë me atë të përdorur nga Rusia në Donbas, në Ukrainë. Nuk kemi arritur të identifikojmë të gjithë. Atë që pardim është se disa nga ta tërkohën kanë pasur maskën në fytyrë dhe nuk kanë komunikuar me pjesë tjera të këti njësit terroristë. Ata kanë pasë qëllim që në një mënyrë blitzkrieg të arrin të shtrinë prezencën e tyre në katër komunat veriore dhe qoftë me elementin e befasisë, qoftë edhe me elementin e ashpërsisë, sjellin një situatë komplet tjetër. Pa tjetër, ishte paka shumë skenari njëti, Krimes, i Donbasit, ku aji në emër të drejtave të banorve, do të kishte një inkurzion nga Serbia në Kosovë dhe do të vendoste pastaj edhe qeverinë e Kosovës, por edhe bashkëtinë ndërkombëtare para një akti të kryer, ku një pjesë e Kosovës nuk do të kontrollohej më nga institucionet legale. Sigurisht ngritja e këtij grupi terrorist, siç cilësohet nga autoritetet e Kosovës, ka kërkuar kohën e saj. Të dhëna dëshmojnë për stërvitje me sa duket të kryera në baza ushtarake në Serbi. Ky grup është vetëm një prej disa të tillëve që kanë marrë një përgatitje të specializuar për aksione ushtarake në territorin e Kosovës. Ne kishim që një kohë që mërnim informata inteligente se Serbia po trajnonte grupet të caktuara të jo vetëm sërve të Kosovës, por edhe sërve nga Serbia në njërë që të realizon të skenarit të këtila. Në teren, kreju i tyre ka qenë Milan Radojqic, i cili është zënë nga kamera e dronit të policisë Kosovës, besoj se ka pas edhe ndihmë stier, kurse në prapavi, politikisht, lideri tyre është Aleksandar Vučić, është ministri i mbrojtjes Vučević, si dhe shefi shtabit të ushtrisë serbe Mojsilović. Mos harojmë edhe udhëheqësin e tyre nga shërbimi sekret Vulin. Shumë të dhëna janë zbuluar nga vetë dokumentat e ndryshme që pjesëtarë të grupit terrorist kanë lënë pas gjatë largimit të tyre.
Ato, sipas autoriteteve të Kosovës, janë një prove pakundështueshme e lidhjeve të grupit me Beogradin zyrtar. Fitoria e njësive policore ishte aq e madhe, aq e shpejt, aq e papritur nga këto njësite terroriste, sa që ata prapa vetës lënë shumë dëshmi, shumë gjurë. Ndërtohet dhe dokumentet e pranim dorëzimit të armëve nga kazermat e ushtrisë sërbisë. Filmime të ushtrimeve tyre në poligone zyrtare të ushtrisë sërbisë. Foto, ID karta, dokumentacion tjetër të cilë të shmonin se kush krejt ishte i përfshirë në këte. Është e natyrshme të mendohet se pavarësisht pasurive të mëdha, të jashtëligjshme, të vëna nga një prej krerëve në terren të këtij grupi, Milan Radojičić, për të do të ishte pamundur të përballonte i vetëm këtë organizim, ngritja një ushtrie të vërtet, me armatim kaq të sofistikuar, municione të shumta, përgatitje të rëndësishme e numerikisht të konsiderueshme, kërkon një mbështetje të fortë ekonomike dhe politike. Qartazi, të gjitha fijet të çojnë për te i kufirit. Edhe pse vlerësimet e policisë së Kosovës dëshmojnë se numri terroristëve në fshatin Banjsk ka qenë rreth 100, është fakt se pas aksionit janë zënë veç armatimeve, municioneve të shumta, mjeteve të blinduara e me radhë edhe 120 uniforma të tjera ushtarake. Kjo është dëshmi se grupi ka patur edhe element shtesë, të cilët do t'i bashkëngjiteshin në një moment të caktuar. Madje ministri i Brendshëm Zveçla shkon edhe më tej. Ne tashmë kemi informata nga inteligjenca se ka grupe të tjera të cilat edhe tani po trajnohen në territorin e Serbisë. Pra ka grupe të tjera si ky që ndoshta po përgatiten për skenare të tilla. Po, shifni. Ne po përdorim fjallën grupe, realisht janë njësitet të cilat i nështruen të njëtës kupull. E gjitha prafërsisht ka zgjatë rrëth 12 orë, derin përfundim të operacionit, derisat është shud i gjithë fshatin në kontrol, u siguru që asë një nga terroristët nuk gjendet në fshat, janë identifiku trupat e pajet terroristëve të vromë, është shku shpime kontrolu nëse diku gjendet në shpi, ose nëse ka civil të lëndumë. Ashtu si zhdallohet edhe nga pamjet, terroristët janë tërhequr me shpejtësi, madje duke e lënë pas edhe njëri tjetrin. Pavarësisht se filmimi i bërë me dron, i bën të duken shumë afër. Në terren, gjërat janë të ndryshme. Distanca ka qenë konsiderueshme dhe për njësinë speciale të policisë së Kosovës, ishte pamundur të bllokonte rrethonte të gjithë sipërfaqen e gjerë të fshatit. Sigurisht për neve kon sukses, sidomos kur në fund të kem po një vlerësim fund ditës edhe kem po që asni pjestare janë nuk është lëndu, asni banor apo qytetar civil nuk është lëndu. Ngjarja pasoj me deklaratat të shumta politike, ku Aleksandar Vučić u përpojsh të hedhë poshtë për fshirjen fare të dukshme të Beogradit zyrtar. Edhe pse autoritetet në Kosovë zbuluan në vendngjarje makinën dhe dokumentat e Milorad Jevtić, njëri i afërt me Danilo Vučić, djali i presidentit Serbis, ky i fundit mohoi gjithçka. Por sipas Prishtinës zyrtare, në 4 nga 5 vizitat e fundit të Danilo Vučić në Kosovë, ai ka qenë i shoqëruar pikërisht nga ky person, të dhënat e të cilit u zbuluan në fshatin Banjsk. Pak ditë më pas, policia e Kosovës ka mundur të gjejë sërish në veri një arsenal të madh armësh e municionesh, në ndërkohë që hetimi vazhdon. Nga krau tjetër, edhe pse u kërkua ekstradimi në Kosovë, i kreu të grupit në teren, Milan Radojičić, Beogradi ka refuzuar kërkesën. Për një kohë të gjatë, veriu ka qenë bërthama e trafiqeve të palishme, të drogës e armëve, prodhimit të kriptomonedhave e me radhë. Fitimet e palishme të cilave janë përdorur në forma të nëndhëshme jo pak herë, edhe për të paguar heshtjen e dëgzimeve të caktuara të politikës në Kosovë. Vetëm 2 ditë pas ngjarjes, në Mitrovicën e Veriut, strukturat serbe organizuan homazhe për terroristët e vrarë, kur anësy
puthja që kreu i listës serbe, i ka dhënë fotografive të tyre. Në ndërkohë edhe vetë Serbia, si për të konfirmuar lidhjen me këtë grup, shpalli ditë zi e kombëtare. Fshati Banjsk është sot më i qetë, edhe pse shenjat e betejës dallohen ende. Policia e Kosovës ka marrë në dorë situatën në fshat, në ndërkohë që shumë të dhëna të tjera mbeten ende të errta. Hetimet do të cilin pa dyshim më shumë të dhëna, ma dje një pjesë e tyre pritet të jenë vërtet të forta. Të dhënat e këti sulmi janë fare të qarta, ashtu siç synimet e ti. Në fakt, historia këtyre grupeve ekstremiste, terroriste, duhet marrë fund, e bashkë me to, edhe e atyre që i mbështesin. Vetëm kështu mund të ecet drejt të ardhmes, në asnjë formë tjetër. Për Gjumë Shqiptare nga Banjska, Marin Nema.